Lëpusha, bima që ruan shëndetin. Ndihmon te reumatizmi, maramendjet, forcon zemrën dhe imunitetin, largon depresionin. Lëpusha është shumë e shëndetshme. Shëron të gjitha infeksionet, sëmundjet autoimune dhe sëmundjet e enëve të gjakut, vë ekuilibrin hormonal dhe nivelin e glukozës në gjak. Përmirëson po ashtu edhe absorbimin e hekurit, nxit djersitjen, ul temperaturën, si dhe shëron një spektër të gjerë të problemeve urinare. Si çaj, ndikon në shpëlarjen e gojës, ndihmon te problemet e mishrave të dhëmbit dhe dhëmbët. Parandalon dëmtimin e shikimit, përderisa çaji sugjerohet për pastrimin e syve të thatë. Pas kësaj, ngrit nivelin e energjisë dhe forcon sistemin imun, ndikon pozitivisht në përqendrim. Largon apatin, depresionin, pikëllimin dhe melankolinë. Fitoterapeutët këtë bim e sugjerojnë edhe te problemet me metabolizmin, menstruacionet, menopauzën dhe problemet me mushkëritë. Pastron organizmin nga helmet e grumulluara dhe si erës është e përdorshme në ushqimet që përmbajnë sasi të ullët të kripës.